Por ku, Jetës si? time, jetës time, kam përshtypjen se kujtimit dhe. Masim. S'flasën. S'flasës, unë s'jam përzi, të pjesë. S'kam se të flasë. Biles të ka i, thash, jo. Të që tha? Që tha? Këtu. Kishte këtu për gjë, krijimin e sugjerisht, do të provoj të provoj që normalisht ne kemi interesin tonë, nuk ju mbajmë mos ju kemi pas mbajtur në të kaluarën, sepse kemi njerëzit tanë. Angelo, rregullo mikrofonin. Kjo poshtë. Po i pa. Se që tha? Që tha? Është ndjerë nga çuna që edhe i ka folë që të rinë urtë, mos të fryhen sa në momentin që shohin tension, dalin, kthehen mbrapa. Thash është e kotë. Ta thash. Në gjithsesi, okej, më e drejtë kështu. Kena majtë njerëz kot. Ta thash. Ta thash që në fillim. Që nuk po, tash ne shpresum. Nuk Keq është, ti e ke çik më të lehtë. Hmm? Ti e ke çik më lehtë. S'ka pas është situatë e keqe, kur së duhet ta kishte bët modhe kjo, ja thash, apo. Kush? Po Eugeni apo? Bët modhe, për çfarë bët modhe? Ja, ku përfundon. Se e tjetra humri kot. Se, Në lidhje. se kujton se i ka shoke, shoqe këtu njerëzit. Se ky, për çfarë bët modhe? Po ja thash dhe dje, mbrëmë ja thash. Nuk e di atë. Miri, rregullo mikrofonin.